Historia përsëritet në Ballkanin e konsideruar si fuqi e barutit. Protagonistët janë të njëjtë, shkaktar gjenocidi dhe fryrës të konfliktit. Përballë tyre, të njëjtët viktima. Një grup paramilitar serb ju kthye metodave të vjetra duke sulmuar policinë e Kosovës në veri. Një ngjarje që rindezi tensionet dhe frikën e një lufte të re. Si u vra dëshmori fundit i Kosovës, Afrim Bunjaku. Detajet e përleshjes së forcave speciale me grupin terrorist dhe provat që implikojnë rënd shtetin serb. Duart e zgjatura të Beogradit, mbështetja ndaj bandave që bëjnë ligji në veri të Kosovës dhe veprimtaritë sekrete që fshihen aty. Gati, do! Krah, on! Jackson! Gati për zjarë! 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 Krah, on! Ora, et! Sama Drexha e vogël e vushtrisë nuk ishte parë kur më shumë zemra të bashkuara se atë pasdite të shtatorit 2023. Me një ceremoni shtetërore, në varrezat e fshatit, ju dhe lam të mira e fundit, dëshmorit më të ri të Kosovës, rreshterit Afrim Bunjaku. E lusim Zotin Gjellëshanu edhe me tas, që ta më shiroj. Qindra qytetar të thjesht, familjarë e kolegë, përfaqësues të institucioneve të vendit e atyre ndërkombëtare, nderuan sakrificën e rreshter Afrim Bunjakut, i cili u vra nga forcat paramilitare serbe, i veshur me uniformën e policisë së Kosovës. Kosova ka shpallur pavarësinë qysh prej vitit 2008, por përplasje me grupime të mirëfillta paramilitare në veri, vazhdon ende të marrë jetë. Gjithçka nisi këtu, mbi këtë urë, që shënjon edhe hyrjen për në fshatin Banjsk. Pikërisht këtu, gjatë natës së 24 shtatorit, ata që ishin pas këtij sulmi terrorist, vendosën 2 kamion të tonazhit të rënd me qëllim krijimin e një barikade dhe bllokimin e hyrjes në fshat. Një javë më pas, në vendin ku nisi përplasja, janë të vendosura forca të shumta sigurie që kontrollojnë çdo kënd. Kamionet e rënd janë spostuar për të hapur rrugën. Xhamat e thyer, dyert e shkatruara dhe gomat e dëmtuara janë shenjat e luftës një ditore në Banjsk. Në rrugë kanë mbetur ende dëshmi të përplasjes fatale. Këto copa xhamash tregojnë pikërisht vendin ku mbi jetën rreshteri Afrim Bunjaku. Policia e Kosovës ka publikuar edhe pamje dramatike të këtij momenti, ku makina e stacionit policor të Zveçanit është sulmuar me armatime të rënda. I njohur për manastirin shumëvjeçar dhe banja termale nga ka marrë edhe emrin, Banjska është një fshat i vogël i komunës së Zveçanit me popullsi krejtësisht serbe.
Prej së dielës së 24 shtatorit, emri i këtij fshati u lidh me grupin famkeq dhe atë që e konsideron veten zoti i bandave të veriut, pasi nisi një sulm terrorist ndaj policisë së Kosovës. Gjithçka nisi me sulmin ndaj policisë rreth orës 02:00 të natës së 24 shtatorit. Si pasojë, forcat e policisë së Kosovës humbën një rreshter dhe 2 prej tyre mbetën të plagosur. Pas këtij momenti, është ndezur alarm i kuq dhe trupat speciale të Kosovës kanë rrethuar zonën. Skuadrat e snajperave u pozicionuan në kodrat përreth. Burimi i sulmeve ndaj forcave të policisë ka qenë manastiri dhe zona përreth, pasi grupet e organizuara janë barikaduar brenda objektit të shenjtë. Pas 12 orë luftë me grupet e armatosura rënd, policia e Kosovës mundi të vërë nën kontroll situatën. Zyrtarët e policisë flasin për një grup terrorist që kishte në përbërje rreth 90 persona, nga të cilët 4 prej tyre mbetën të vrarë, ndërsa 8 të tjerë janë arrestuar. Pjesa tjetër ka mundur të arratisen. Këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me grupe lokale, por organizim terrorist që është udhëhequr dhe urdhëruar direkt nga Beogradi. Siç edhe dallohet nga këto pamje me dron të shpërndara nga policia e Kosovës, një pjesë janë larguar me autoblind dhe një pjesë tjetër nëpërmjet kësaj rrugë mali, që ndodhet mbi manastir. Kjo rrugë mendohet të jetë rreth 10 kilometra larg kufirit toksor me Serbinë. Inside Story mëson se vetëm gjysma e saj është terren i vështirë. 5 kilometra të tjera që janë afërsi të kufirit serb janë të asfaltuara, duke bërë më të lehtë arratisjen. Janë fuqizuar jashtëzakonisht shumë duke siguruar armatim nga ushtria serbe, duke u trajnuar nga spetnazët dhe instruktorët e Wagnerit, ku në repartet, në 48 repartet ushtarake që ka Beogradi në kufi verior të Kosovës. Inside Story e vizitoi fshatin Banjsk më datë 29 shtator, disa ditë pasi ai qëndroi mbyllur për mbledhje provash dhe çështje sigurie. Fshati ndodhet vetëm 20 km larg Mitrovicës dhe vetëm 3 km nga miniera e Trepçës, e konsideruar një minierari që dikur përbëndej 60% të gjithë prodhimit bruto të Kosovës. Forcat speciale dhe antitanket vendosura në disa pika përgjatë kësaj rruge të shkurtër dëshmojnë për një qetësi të rreme. Ndonse situata është nën monitorim, kontrollet janë ushtruar vetëm në banesat e braktisura për të shmangur çdo lloj incidenti mes banorëve dhe policisë. Në Banjsk jetojnë diku te 50 familje dhe në 1 kilometër rrugë që gjarpëron mes për mes fshatit janë vendosur 3 pika kontrolli me armatime të rënda. Dyert e manastirit qëndrojnë të mbyllura dhe hapen vetëm kur ndonjë murg del jashtë objektit për të bërë ndonjë punë. Manastiret serbe gëzojnë statusin e ekstraterritorialitetit, si dhe janë shpallur zona të mbrojtura, duke ju dhënë një status të veçantë. Si pasojë, policia e Kosovës ka të drejta të limituara në kontrollin e tyre, duke i bërë kështu këto objekte kulti një shtet brenda shtetit. Kisha serbe nuk do të duhet në asnjë mënyrë të ketë ekstraterritorialitet, nuk mund të ketë një ligj i cili ndalon policinë dhe prokurorinë të kontrollojë në një kish apo në një objekt kulti, qoftë ky musliman apo kristian, ku ka informacione dhe të dhënat deri diku të sakta ku kryhet veprimtari kriminale. Kjo është e pamundur të ndodhi.
në ambientet e brendshme, duke ende gjurmët e drekës së fundit në Kosovë të grupit terrorist, të cilët sipas deklaratës zyrtare të dioqezës Arrashk Prizren janë futur me dhunë. Agi Musliu, drejtuesi i Institutit Oktopus për krimet e luftës hibride, është i bindur se ky manastir nuk është zgjedhur rastësisht për të kthyer si qendër e sulmeve. Sipas tij, përzgjedhja lidhet me qëndrimin ultranacionalist dhe mohues të kishës ndaj krimeve në Kosovë. Tradicionalisht, historikisht, kisha ortodokse serbe dhe ruse janë pjesë përbërëse e shpirtit të popullit, por edhe ndikuesi më i madh në politikat shtetërore të tyre. Nuk është zgjedhur rastësisht kjo kishë, sepse është ndër kishat e vetme që nuk e ka gjykuar luftën e serbe apo invazion apo masakrat e Miloševićit që i ka ndodhur në Kosovë. Përkundrazi, e ka përkrahur atë, përkrah tash edhe Vučići. Domethënë një bazë e fortë ultranacionaliste, e cila është në përkrahje të politikave fashistoide të Vučićit. Kjo banesa këtu, në pronësi të manastirit, por jashtë mureve rrethues të tij, është godina ku filmohet duke qëndruar Milan Radojčić, një biznesmen dhe politikan serb kontravers, i lidhur me krimin e organizuar dhe i shpallur në listën e zezë nga SBA. Ai konsiderohet një ndër njerëzit kyç të sulmeve të ngjashme ndaj policisë së Kosovës që kanë ndodhur vazhdimisht në veri. Edhe disa ditë pas ngjarjes tragjike, gjurmët e luftës janë të dallueshme në këtë fshat. Inside Story mundi të gjejë në afërsitë të manastirit shenja dhe gëzhoja plumbash të masive të ndryshme. Me sa duket, ato nuk janë konstatuar gjatë krejës së zonës nga grupi hetimor. Këto janë vetëm disa nga plumbat e gjetur, ngjitur me murin rrethues të manastirit dhe në një shtëpisë të vjetër në pronësi të objektit të kultit. Ndërsa këto gëzhoj janë titan, të cilat janë rreth 60-70 të tilla, vetëm në një vend, dëshmojnë se janë përdorur edhe armatime të rënda, duke konfirmuar egërsinë e kësaj përplasjeje. Inside Story u fut brenda kësaj godine të rënuar, ku shenjat e luftimeve duken qartë. Nga pikpamja strategjike, kuptohet se kjo shtëpi ju ka ofruar një pamje dhe pozicion dominues terroristëve kërshi forcave speciale të Kosovës. Qëllimi primar i këtij grupi diverzantë terrorist ka qenë që të krijohet kaosi në aspektin që të vriten disa pelegrin dhe disa klerik në kishë dhe ky grup të paraqitet në publik si mbrojtës i momentit i kishës ortodokse serbe dhe njerëzve serbe në fakt, të cilët po vriten dhe po sulmohen nga policia e Albin Kurtit dhe e Kosovës apo shqiptarët po i vrasin serbat. Ky ka qenë një ndër versionet e para. Dhe pastaj të presin ndihmën nga të gjithë serbët nga veriu i Kosovës, nuk janë vetëm këta të stërvitur, ka me qindra tjerë të stërvitur, por ka edhe të ngarkuar me armatim në veriun e Kosovës me bollok. Po çfarë u gjet në këtë fshat pas përplasjes me policinë? Policia e Kosovës ekspozoi më 25 shtator, vetëm një pjesë të arsenalit e gjetur në Banjsk, pas kontrollit në manastirin ortodoks serb dhe në disa shtëpi të braktisura në fshat. Siç duket nga këto pamje, armatimi ishte i kalibrit të ndryshëm, duke filluar që nga raketa ecit, eksploziv, detonator, dron termik në gjendje të monitorojnë çdo situatë, harta dhe plane konkrete për sulmin ndaj policisë. Policia arriti të sekuestroi edhe një flotë të tërë automjetesh e përbërë nga 24 Foristrada, 3 autoblinda, 2 motor ushtarak me 4 goma. I gjithë ky armatim i gjendur përllogaritet ka vlerën e 5 milion eurove. Janë 523 të stërvitur prej moshës 25 deri 35 vjeçar. Por që i përkasin brigadës së veriut, do të thonë njësisë paramilitare të shpallur dhe terroriste. Por ka patur edhe nga të tjerët nga rojet e urës, mbrojtja civile e tjerët që janë bashkangjitur. Janë pajisur nga shteti serb, janë trajnuar nga shteti serb, janë udhëzuar nga shteti serb. Gjatë ekspozimit këtyre armëve, ministri i brendshëm i Kosovës, Xhelal Zvelqa,
deklaroi se sulmi ishte i planifikuar prej muajsh dhe akuzoi autoritetet serbe se fshiheshin pas mbështetjes logjistike ushtarake. Ky aksion është përgatitur shumë gjatë në detaje dhe është përgatitur nga kreu i ushtrisë serbe. Këta individ janë shumica nga veriu i Kosovës, janë rezident serb. Madje një pjesë e armatimeve të kapura në territorin e Kosovës ishin prodhuar nga fabrikat serbe dhe ishin fjala e fundit e teknologjisë. Ato janë armë të vitit 2021-2022. Janë armë të fabrikuara në industrinë ushtarake shtetërore serbe. Janë armë të cilat përdoren nga ana e divizioneve dhe reparteve të këmbësorisë, artillerisë të ushtrisë. Ky është një katalog i armëve të reja të ushtrisë serbe për vitin 2023. Ato janë të shpejta, efikase dhe me një rrezë goditje shumë të madhe. Si shikoni dhe nga përshkrimet, një pjesë e madhe e armatimeve të sofistikuara të përshkruara në këtë botim zyrtar të ushtrisë serbe janë gjetur në posedim edhe nga përdoruesit e sulmit në Banjsk. Kjo gjuajtëse granata shantitank M80 është prodhuar në fabrikën shtetërore Sloboda në Serbi dhe është përdorur në përplasje në Banjsk. Arma përdoret kundër mjeteve të blinduara dhe fortifikimeve. Sloboda është një ndër kompanitë më të mëdha prodhuese në Serbi. Nga viti 2010 deri në vitin 2017, për rimëkëmbjen dhe modernizimin e kësaj fabrike, u investuan rreth 30 milion euro nga Beogradi. Në vitin 2017, kjo kompani numëronte 2300 punëtor dhe 150 milion euro fitim. Në vitin 2018, me rastin e 70 vjetorit të themelimit, ish-ministri i mbrojtjes i Serbisë, Aleksandar Vulin, deklaroi se kjo kompani nuk mund të privatizohej dhe se do të vijonte të investojë në të. Sipas tij, në vitin 2017, industria e armëve i kishte krijuar Serbisë një përfitim prej 564 milion dollar. Kjo granatesë automatike Zastava 30 mm rezulton të jetë prodhuar në fabrikën Zastava Arm në Kragujevac, një tjetër gjigant në industrinë e luftës në Serbi. Edhe ky automatik Zastava M70, që është varianti serb i AK-47, është made in Serbia. Ky sniper për distanca të largta, Zastava M76, është prodhuar në fabrikën Zastava Arm në Kragujevac. Siç edhe shpjegohet në faqen zyrtare të kësaj kompanie, mbështetja që fabrika merr nga shteti i Serbisë është shumë e rëndësishme për biznesin e saj. Autoritetet e Kosovës kanë servirur edhe një dokument shtetëror që përforcon pistën për lidhjen mes shtetit serb dhe grupit terrorist. Sipas ministrit të Brendshëm, Xhelal Zvelqa, ky është një vërtetim që ushtria e Serbisë i ka dhënë grupit me rastin e dorëzimit të granatesit. Kjo armë gjet në vendngjarje nga policia e Kosovës në aksionin e 24 shtatorit. Edhe ky dokument u gjet në një nga makinat e sekuestruara. Sipas Velçës, këto fakte dëshmojnë se shteti i Serbisë i mbështet këto grupe terroriste politikisht, financiarisht dhe me logjistik. Duke ju referuar pikërisht këtij dokumenti zyrtar të ushtrisë serbe, ekspertët thonë se duhet ketë përgjegjësi se si kjo armë e shkatrimit në masë ju la në dorë këtij grupi. Ajo faturë lëshon me autorizim një granat hedhës me nitroglicerin që është shumë i rrezikshëm dhe mund të granatojë në pak sekonda një sipërfaqe shumë të madhe të populluar. Është tamam një armë lufte, një armë genocidi, një armë shfarrosje. Në këtë arsenal armësh të sekuestruar tashmë, bëjnë pjesë edhe prodhime ruse apo ato të një instituti kërkimor. Serbia shpenzon një buxhet të frikshëm për Ministrinë e Mbrojtjes. Në mjaft raste, Beogradi zyrtar është kujdesur të jap mesazhe force, duke ekspozuar flotën e armatimeve që blen çdo vit. Më konkretisht, në vitin 2021, buxheti i Serbisë për Ministrinë e Mbrojtjes ishte rreth 1.2 miliard dollar, me një diferencë të madhe nga vendet e tjera të rajonit. Në po të njëjtin vit, Kosova investoi vetëm 79 milion dollar. Brishtësia e situatës dhe hijet e konfliktit që mund të rindizet nga momenti në moment gjenden kudo. Tregues është edhe ngritja e një poligoni qitjeje, vetëm pak metra para hyrjes në fshatin Banjsk. Është e pakuptueshme se për çfarë arsyesh në këtë zonë që gjarpëron në një terren të vështirë dhe mes pabindjesh të shumta, është i nevojshëm një poligon qitjeje. Ndonse nga jashtë, duke sikur është bosh. Gjatë momenteve që Inside Story ndaloi për ta filmuar, njerëzit që ndodheshin brenda reaguan me nervozizëm dhe bënin vazhdimisht shenja duke na kërkuar të largoheshim.
ekspertët janë të bindur që grupi i terroristëve stërvitej prej kohësh në këto zona jashtë kontrolli. Kanë disa kampe private, ushtarake, që trajnojnë civil. Ne kemi menduar që këto janë kampe të zakonshme, ku ti trajnohesh për të marrë pjesë më pas, si roje civile, roje private, pse jo i kontraktuar. Aty kanë aplikuar edhe shqiptarë për të certifikuar, nuk i kanë miratuar, nuk i kanë pranuar. Aty është dyshuar që po, mbrapa këtyre kampeve fshihen vërtet trajnimi i terroristëve. Përse dështuan dhe cili ishte qëllimi i këtij grupi? Për ekspertët është e qartë gjithçka. Aktualisht, presidenti i Kosovës Albin Kurti dhe ai serbist Aleksandar Vučić janë në tryezën e bisedimeve për asociacionin e komunave serbe. Të gjitha dyshimet të çojnë drejt qëllimit për provokimin e një përplasje mes civilëve dhe policisë së Kosovës në manastir. Komuniteti serb do të paraqitej si viktim para ndërkombëtarëve që po diskriminohej dhe dhunohej nga policia e Kosovës, duke vënë këtë të fundit në pozita inferiore. Armatimi ka qenë i shpërndar në aspektin taktik që ky grup t'ia filloi luftës me Republikën e Kosovës, respektivisht me forcat e saj, dhe pastaj t'i bashkangjiten të gjithë serbët dhe kështu të arrihet një situatë e re dhe faktike në terren. Disa ditë pas përplasjes me armë, jeta ka rinisur mes autoblindave dhe forcave të shumta speciale. Banorët i shmangin çdo lloj kontakti me kamerat. Vetëm gjë e patrazuar në këtë zonë konfliktesh janë flamujt serb, të cilët janë ndërruar dhe janë vendosur të rinj vetëm pak ditë para përplasjes me policinë. Fshati që deri para 2 vitesh nuk mund të fliste shqiplirshëm, duket se tashmë e ka rrëzuar këtë mur. Kjo zonë që mohon se flet gjuhën shqipe, në fakt, nga përgjigje duket se e kupton shumë mirë. Ajo po, se ata nuk din asgjë se çfarë ka ndodhur dhe se shkojnë mirë me shqiptarët. A keni frik? Flik? Frik, po. Jo. Jo. Këto. Ko e kriv? Unë e këtu puna në këto. Ja, kofa, rakia, çoja, struja, da reži. Këto pravi sve dole. Këto pravi banja, sve. Mirë, okej. To noć. Ato dita kishit frik, a kishit frikur ndodhi ajo? Jo. A u trembët? Jo. Nuk u Sve trembët. je mirë, kretë se. Au, to. Ne znam. Ja ne poznajem, ja ne ide na ovo. A pljokut. A, no. Po dhe mkamba. Ode ovako ide. Do tu i... Ku jeton? Ku e ke shtëpinë? A tu, Këtu. pod. Je mirë. Ništa tu ni. Tu bilo policiji, bilo sve kretali. Nije niko dirao. Oni koji je krivi nek dobiju. Ni na koji način ne želim da opravdam. Presioni ndaj Serbisë për të njohur Kosovën është thelbi, për të mësuar që na shkatëruan ushtrinë. Kur nuk do ta njohim Kosovën e pavarur, mund të na vrisin të gjithëve. Kur Serbia nuk do ta njohë Kosovën e pavarur, një krijesë që e krijuar duke bombarduar Serbinë. Ne jemi gati dhe flasim gjithmonë, por harrojeni njohjen e Kosovës. Kjo deklarate e presidentit serb, Aleksandar Vučić, vetëm një ditë pas ngjarjes në Banjsk, u përpoq të vishte me një vello patriotizmi përballë serbëve, atë që në thelb është një sulmi i mirëfill terrorist ndaj Kosovës. Nëse patriotët dhe nacionalistët në Ballkan do të fillojnë dhe të punojnë për vendet e tyre duke dhunuar fshinjet dhe popujt e kombet e tjera, atëherë rajoni do të shkojnë jo vetëm në një rrëmuj, por në një luftë totale. Dyshimet për mbështetjen e terroristëve, shteti serb i volosi me një akt të turpshëm, duke shpallur 3 ditëzie kombëtare për viktimat në radhët e grupit paramilitar. Një akt i dënuar ndërkombëtarisht, për të cilin Serbia u fsheh pas gishtit, duke pretenduar se ditët e zis ishin për të gjithë viktimat, përfshirë dëshmorin e fundit të Kosovës, Afrim Bunjaku. Ndërsa Serbia përpiqet të gjejë justifikime për të mbuluar fijet që i lidhin me grupin terrorist,
Autoritetet e Kosovës janë të bindur se aksioni ishte dorë e Beogradit zyrtar. Është e pamundur që kreu i shtetit të Serbisë të mos kishte dieni në një aksion terrorist ku ishin implikuar shtabi i përgjithshëm i ushtrisë, shërbimet sekrete të Serbisë, kisha ortodokse serbe. Të dielën më 1 tetor, një javë pas sulmit, ministri i brendshëm i Kosovës, Xhelar Zvelqa, deklaroi se vendi i tij ka mbledhur prova që dëshmojnë se Serbia u përpoq të aneksojë veriun e Kosovës. Nga pamjet filmike në dronet e sekuestruar në Banjsk, janë gjetur prova rreth stërvitjes së grupit në bazën e trajnimeve ushtarake afër Jagodinës, si dhe në resortin grej të Milan Radojčić në Kopaonik. Zyrtarët e policisë së Kosovës kanë bërë publike disa video, ku duken terroristët serb duke u stërvitur pak ditë para ngjarjes së Banjskës. Gjatë stërvitjes vjen në zbatim simulime për planin e sulmit. Dyshohet se një nga makinat Uber që shfaqen në pamje është përdorur edhe në Banjsk. Siç vëret edhe nga videot, përgatitjet kanë qenë intensive dhe pak ditë para sulmit. Referuar hetimeve, ishte përgatitur një plan, sipas të cilit policia e Kosovës do të sulmojë nga 37 pozicione. Me qëllim realizimit të këtij qëllimi, aneksimin e veriut të Kosovës, institucionet e Serbisë kanë organizuar kapacitetet e saj ushtarake, logjistike dhe financiare. Hetimet e deritanishme kanë ekspozuar indicie për lidhje të forta mes Beogradit dhe personave që morën pjesë në organizimin e këtij akti terrorist. Deri më tani janë konfirmuar 4 të vrarë në këtë përplasje: Stefan Nedeljković, Bojan Mujailović dhe Igor Milenković. Emri të katërtit nuk është konfirmuar ende. Po ashtu janë arrestuar 8 persona, të cilët kanë dalë edhe përpara gjykatës, por emrat e tyre nuk janë bërë publik të gjithë. Pavarësisht përpjekjeve të dëshpëruara të Beogradit për ta cilësuar si një kryengritje ndaj genocidit të Albin Kurtit, është provuar se pas këtij sulmi, fshien drejtues të lartë të Lista Serbska, partia e serbëve në komunat e veriut, ku ato janë shumicë. Ekziston një Eldorado e krimit organizuar ndërkombëtar në veriun e Kosovës nga 99-a e këtej, e cila është toleruar me lejen e prezencës ndërkombëtare në Kosovë, pamundësisë së Prishtinës politike për të kontrolluar veriun, edhe juridike dhe policore. Milan Radojčić, nënkryetari i kësaj partie, që i pëlqen ta konsiderojë veten luftar i lirisë serbe, siç u pa edhe nga pamjet me dron të policisë së Kosovës, ka qenë i pranishëm ditën e përplasjes. Po ashtu, në ambientet e resortit të tij janë kryer edhe stërvitjet e grupit. Janë linja që nuk janë thjesht për të fuqizuar këto grupe, por edhe për t'i pasuruar ato. Shikoni, ka shumë lekë që shkojnë sot në Beograd, si pasojë kësaj kontrabande. Mos e mendoni që është thjesht për një plan strategjik për të pushtuar veriun e Kosovës. Jo, në duart e shërbimeve sekrete serbe, të Aleksandr Vulinit, edhe të gjithë pinjollëve të tjerë, edhe të ushtrisë, edhe të policisë, ka para të pista që vijnë nga veriu i Kosovës. Ky është resorti grej në Kopaonik të Serbisë. Siç duket edhe nga këto pamje, ai është një resort mjaft luksoz, i vendosur në Vargmalin me të njëjtin emër me Serbisë dhe Kosovës. I frekuentuar më së shumti gjatë stinës së dimrit, pasi ndodhet shumë afër pistës së skive, duket se paramilitarët serb kanë shfrytzuar stinën e verës për të stërvitur në këtë terren mjaft të thyer, ku resorti nuk është shumë i frekuentuar. Radojčić u plagos gjatë kësaj përplasje dhe u arratis drejt Beogradit për të mjekuar në spitalin ushtarak të Novi Pazarit. Ky spital konsiderohet ndër më të mirët, ku trajtohet e gjithë elita politike në Serbi. 5 ditë pas ngjarjes, në një përpjekje të kotë për të shfaqsuar Serbinë, Radojčić mori përsipër përgjegjësinë për organizimin e të gjithë këtij akti. Me anë të një letre publike nëpërmjet avokatit të tij, ai mohoi të ketë vënë në dieni strukturat qendrore apo lokale të Serbisë. Pasi u demaskuar lidhja me Beogradin zyrtar, autoritetet e drejtësisë serbe u detyruan të njoftojnë ndjes se kishin arrestuar Milan Radojčić. Gjatë pasdites, u shfaq vetëm një pamje e Radojčić me avokatin e tij pa pranga në duar. Por shoku ka zgjatur shumë pak, pasi gjatë ditës së sotme u njoftua se Radojčić është lënë i lirë. Në
Në po të njëjtën ditë që Milan Radojčić mori përsipër sulmin në Banjsk, policia e Kosovës bastisi vilën e tij në liçenin e Ujmanit. Krejndryshe nga shfaqja e tij në publik si luftëtar lirie, për krah njerëzve të thjesht, pamje dëshmojnë se kemi të bëjmë me një person me pasuri marramense, një personazh i tipit Pablo Escobar. Vila luksoze e tij e arreduar në mënyrë ekstravagante, me hapësira të gjera dhe me automjete që kushtojnë miliona euro, ekspozoi një ndek të madh mes asaj se si përpiqet të duket në publik Milan Radojčić dhe jetës së tij të vërtetë. Autoritetet e Kosovës akuzojnë se nën maskën e mbrojtësit të qytetarëve, ai dhe bashkëpunëtorët e tij u bën multimilioner në kurrizë të ligjit, shtetit dhe qytetarëve të tjerë. I konsideruar si dora e djathtë e presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, emri i Radojčić është i lidhur me një sër krimesh, përplasjesh dhe trazirash që rrezikojnë të vënë flakën veriut Kosovës. I svim Srbima, samo da kažem. Biznesmeni dhe politikani kontranvers, Milan Radojčić, është futur në vitin 2021 në listën e zezë në SBA. Në vitin 2022, ai u sankcionua edhe nga Britania e Madhe për lidhje me krimin e organizuar. Radojčić njihet si bosi i trafikut të nëndheut, kërcënimeve dhe dhunës, por në Serbi gëzon një status krejt tjetër, atë të një luftëtari të lirisë të serbëve. 45 vjeçari Radojčić ka lindur në Gjakov dhe zotron një sër kompanish ndërtimi dhe disa hotele në Serbi. I njohur me serbëve si Zoti i Veriut, pasi dyshohet se në 3 komunat me shumicë serbe në veri nuk mund të merret asnjë vendim, pa e mbështetur më parë bosi i dyshuar i mafias serbe. Drejtësia e Kosovës e ka shpallur disa herë në kërkim, por sërish, ai jo vetëm që futet lirisht në territorin e Kosovës, por madje ka udhëhequr edhe fushata zgjedhore. Nemam ništa, neko što bi moglo da ukazuje da ovako nešto može mi se. Ai dyshohet se ka lidhje me vrasjen e politikanit serb nga Kosova, Oliver Ivanović, në 2018 dhe më vonë ka ndikuar në friksimin e dëshmitarëve në rastin e njohur si Brezovica. Ai është i afërt i Zvonko Veselinović, një tjetër kokrimi në veri që njihet si babai i urës së hibrit. Zvonko Veselinović është një biznesmen i fuqishëm me lidhje të forta me Beogradin zyrtar, që po ashtu është sankcionuar nga SBA-t së bashku me vllajën e tij Zharkon. Radojčić ka një fuqi financiare shumë të madhe, pasi mendohet se zotron një pasuri prej 10 miliardë euro. Radojčić pasuritë i ka të vetat, dhe i ka në Turqi, i ka në Serbi, i ka në Rusi, i ka në Dubai, i ka në Kazakistan, Bielorusi, nuk i ka shpërndarë me këta. Malzi dhe një pjesë e politikës Prishtinës ka bërë biznes me këta. Dhe një pjesë e biznesit Prishtinës ka bërë biznes me këta, për jo vetëm Prishtinës edhe në Shqipëri. Sepse asnjëherë s'është shetuar për, le themi, Eldoradon e krimit dhe lidhjet e tyre përtej nacionalitetit. Ai ka fituar një pushtet absolut mbi listën serbe, duke kontrolluar edhe të gjithë territorin në këtë zonë. Stefan Nedeljković, 32 vjeç, mbeti i vrarë në përplasjen me armë të dielën e 24 shtatorit në Banjsk. Ai ishte djali i biznesmenit të Zveçanit dhe ish kryetari i komunës së Zveçanit, Dragan Nedeljković. Ai ishte një notar profesionist dhe tifoz i zjarrt i Delilje. Si pasojë e vrasjes së tij, u anullua edhe derbi Beogradit. Nedeljković dhe aktiviteti i tij kundër Kosovës nuk ishte i panjohur. Në 2 qershor 2023, gjatë krizës në veri, Albin Kurti e cilësoi si një nga organizatorët e trazirave dhe pjesë e grupit kriminal Severna Brigada, e lidhur me grupin rus Wagner. Më 29 qershor, Nedeljković do të shpallej terrorist me vendim qeveritar. Motivacioni ishte për rrezikim të sigurisë kombëtare, si dhe rrezikim të interesave shtetërore. Bojan Mijailović, i vrarë në mëngjesin e së dielës në Banjsk të Zveçanit, ka qenë truproi Aleksandar Vulin, shefi i agjencisë së inteligjencës të Serbisë e njohur si BIA. Ai ka shoqëruar Vulin gjatë një vizite në Kosovë në vitin 2013. Mirëpo një postim në Facebook i listës serbe dëshmon se Mijailović ka marrë pjesë edhe në fushatën parazgjedhore të presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, në zgjedhjet parlamentare të vitit 2020. Në këtë postim ai shfaqet së bashku me aktivistë të tjerë dhe me ish kryetarin e Leposavicit nga lista serbe, Zoran Todić, i cili atë ditë po vizitonte qytetarët në fshatin Jelac për t'u shpërndarë ushqim dhe pajisje shtëpiake. Një tjetër terrorist që mbeti i vrarë ishte edhe Igor Milenković, 50 vjeç. Ai punonte si shofer i ambulancës në qendrën klinike dhe spitalore të Mitrovicës dhe kishte 2 fëmijë.
Por si arritën të futeshin brenda territorit të Kosovës, ka shumë armatime dhe persona me një skedë të tillë kriminale. Kosova dhe Serbia ndajnë një vijë kufitare të gjatë prej 400 kilometrash, që kalon mes për mes një territori të vështirë malor. Këta terroristë e njohin terrenin shumë mirë dhe nuk ka largësi shumë të madhe prej kishës, ta zëm shembull, ku ka ndodhur edhe incidenti në tërësi, deri tek kjo pikë kufitare që nuk është asfaltuar, rruga nuk është asfaltuar, është rrugë fshati dhe nuk e kanë pas të vështirë edhe të evakuojnë pastaj atë çka. Dy vendet kanë nënshkruar marrëveshjen e menaxhimit të integruar të kufirit, sipas të cilës kanë rënë dakord të menaxhojnë pikat e kalimit kufitar. Kjo marrëveshje është e vlefshme për 6 pika, por kryeministri Kurti ka denoncuar problematikën e pikalimit të izvorit. Sipas tij, ajo është krejtësisht jashtë kontrollit, pasi pala serbe nuk pranon menaxhimin e integruar të saj. Një vend kalimi i cili është hapur para disa viteve, por i cili nuk përdor dhe nuk është zyrtar për IBM, domethënë për kontrollin e dyfisht të kalimit të kufirit. Kjo pikë kalon rreth fshatit të Banjskës dhe të çon direkt në Novi Pazar. Ajo konsiderohet rruga ilegale e trafikut. Është e rrallë që aty të kenë qasje qytetarët apo mediat shqiptare. Teksa Inside Story xhironte aty pranë, morën porosi nga banorët në terren të mos e ndiqnin atë shteg, pasi nuk ishte i sigurt. Kjo është pika e kalimit kufitar të Jarinjës. Siç edhe shikohet nga pamjet, asnjë automjet nuk mund të futet nga Serbia drejt Kosovës, pasi kjo pikë së bashku me atë të Bërnjakut u mbyllën për shkak të tensioneve. Por dyshohet se serbët përdorin pikërisht vendkalimin e izvorit gjatë kohës, kur qeveria e Kosovës mbylli 2 doganat pas vendosjes së barrikadave nga serbët. Ora është përdorur kjo rrugë për të futur armët në Kosovë. Nëse KFOR-i nuk do të vazhdoj të mos kontrolloj kufit dhe armët të vazhdojnë të hynë në veri të Kosovës, unë mendoj që duhet të abrogohet marrëveshja e zotit Thaçi me KFOR-in që njësitë speciale, ushtria e Kosovës, forcat e sigurisë Kosovës të stacionohen në veri të vendit, me qëllim që të ruhet kufit së bashku me KFOR-in. KFOR është ai që ka nën përgjegjësi ruajtjen e kufirit të Kosovës në veri. Por në vitin 2014, ish drejtuesi i KFOR autorizoi policinë e Kosovës se mund të futej deri në 1 kilometër larg kufirit. Unë mendoj që në veriun e Kosovës nuk mund të kalojnë edhe mizat pa dijenin e KFOR-it, edhe zogjt, për arsye sepse hapësira kontrollohet me dron, kontrollohet nëpërmjet formave të teknologjisë më të lartë, edhe armët që kanë hyrë nuk mendoj që janë pa dijeni të një segmenti spaku të pranisë ndërkombëtare, është e pamundur. Serbia ka të qartë se Kosovën e ka humbur përgjithmonë. Këtë fat e vulosi mbi të gjithas pastrimi etnik dhe gjenocidi ndaj popullsisë etnike shqiptare në trojet e tyre historike. Në komunat e vogla në veri me shumicë serbe, Beogradi është përqendruar me strategjinë e zjarrit, që ndesar planet nuk ecin në tryezën e bisedimeve. Përpjekjet disa vjeçare të Beogradit për ta destabilizuar e kanë kthyer këtë rajon me pasuri natyrore dhe peizazhe fantastike në parajsën e kontrabandës të grupeve kriminale. Kjo është një lloj, unë po të ta interpretoj edhe një lloj dorëzimi, një lloj kapje në flagrancë nga ana e komunitetit ndërkombëtar. Kjo mund të ketë arritur për mendimin tim edhe një limit ku tashti ai mbase e ka kuptuar që kjo ngjarje i ekspozoi komplet teatrin që gjoja po bëjmë negociata. Kur fitoi pavarësinë, kur ja dhan, kur i përzon bota serbët i përzon me forcë nga Kosova, koha punonte për Kosovë. Sot jo. Sot koha nuk punon për Kosovë. Pse se? Nuk duan ta shkatrojnë më Serbinë. Duan ta tërheqin, ta largojnë nga aleanca me rusët, ta tërheqin në Evropë. Kështu që do t'i lëshojnë Serbisë më shumë se do t'i lëshonin vite më parë. Strehimi i grupit paramilitar në Manastir ngre pyetje të forta, nëse në lojën e Beogradit është përfshirë edhe kisha serbe. Lidhur me ndikimin që ka Kleri në shtetin serb, flitet shumë.
Për shkak të kushtëzimeve të vendosura nga Pako e Ahtisarit, që qëndron në themel të Kushtetutës së Kosovës, shteti më i ri i Ballkanit i ka duart e lidhura kur vjen puna tek minoriteti dhe kisha serbe. Më konkretisht, Pako e Ahtisarit i ka dhënë të drejta ekskluzive kishës ortodokse serbe, minoritetit serb në Kosovë dhe përfaqësimit të minoritetit serb. Madje kjo paketë ka sankcionuar edhe dy gjuhësin, duke bërë gjuhën serbe gjuhë zyrtare të gjithë Kosovës. Madje i ka rezervuar 10 vende në parlament pa votim të drejt për drejt pakicave dhe sidomos pakicës serbe në parlamentin e Kosovës, ndërkohë që 10 vendet të tjera i marrin drejt për drejt në zgjedhje të drejt për drejta, dhe çka do thotë 10 deputet nga 20 nga pakica serbe dhe pakicat e tjera janë e drejt ekskluzive që nuk ekziston në asnjë kushtetutë të asnjë vendi të botës. Rasti Banjskës, ku brenda në manastir, u gjet një sasi e madhe armatimesh, për ekspertët nuk është surprizë. Sipas tyre kishat serbe, duke përfituar nga kjo mbrojtje ekstra ligjore, janë kthyer në baza të mirëfillta ushtarake dhe madje ju kanë dhënë bekimin edhe kriminalëve. Gjitha luftrat që kanë ndodhur në Ballkan e kanë marrë miratimin apo bekimin para se të shkojnë në fush betejë, gjithë kriminalet e kanë marrë bekimin nga kisha ortodokse serbe. Mbas luftës në Kosovë, nga viti 99 kishat ortodokse serbe kanë shërbyer në plotni për të mbledhur informacione, për të takuar agentët sekret të shërbimit serb, por edhe për të mbledhur materiale të ndryshme logjistike edhe armatim. E përdoren manastirin e Banjskës si një vend për të grumbullu apo për të fshehur edhe municionin. E vërtetë është se deri tash kisha ortodokse gjithmonë është përdorur si një vend për fshehjen e municionit apo si një vend që ti organizon separatistët. Lidhur me përdorimin e kishave serbe në Kosovë për kontrabandë armësh, ka pasur informacione të bëra publike edhe para 24 shtatorit 2023. Më 4 korrik të këtij viti, Alicia Kearns, deputete dhe kryetare e Komisionit për Politikë të Jashtme në Parlamentin Britanik, ngriti alarmin se armët kontrabandohen me autoambulanca për të fshehur në ambientet e kishës ortodokse serbe. Në qeverinë e Britanisë së Madhe janë të vetëdijshëm me ushtarët që sapo janë kthyer nga shërbimi në KFOR, se armët po kontrabandohen përmes kufirit në kishat ortodokse me autoambulanca, kur trupat tona përpiqen të marrin leje për të shkuar për t'i marrë ato, lejet zgjasin shumë. Deri në momentin që merret leja, shih befasin, autoambulanca shfaqet në kishë dhe nxjerr përsëri armët. Ky denoncim i saj shkaktoi reagime të shumta. Deklarata u mor me rezerva deri edhe në ironi dhe sulme ndaj deputetes britanike. Dioqeza e Rashkës dhe Prizrenit tha se është një akuzë shumë e rrezikshme, e cila kriminalizon kishën ortodokse serbe dhe kërkoi hetim urgjent të akuzave. Koha tregoi se informacioni ishte i saktë, por kujt i shërbeu eshtja? Për ekspertët, ngjarjet e fundit në manastirin ortodoks serb tregojnë domosdoshmërinë e ndryshimit të rregullave të lojës dhe shkëputjen e kishës ortodokse të Kosovës nga ajo e Serbisë. Institucionet e Kosovës duhet të hartojnë një ligj të caktuar dhe ta miratojnë duke e konsideruar edhe si një ligj kushtetues ndoshta. Nuk mund të ketë dioqezë Rashk Prizren, duhet të ketë dioqezë e kishës ortodokse të Kosovës. Madje gradualisht kisha ortodokse e Kosovës duhet shkojë drejt shkëputjes nga ndikimi dhe varësia e kishës ortodokse të Serbisë. Komuna e Zveçanit është urlisë mes Mitrovicës dhe Novi Pazarit. Kjo komunë numëron në përbërje të saj 38 fshatra, nga të cilët vetëm 3 janë të banuar me shqiptar. Ilir Peca është prej 4 muajsh kryetari i komunës së Zveçanit, por ende nuk është ulur në karrigen e komunës. Për shkak të përplasjeve me popullatën serbe, ai nuk e ushtron detyrën në godinën e komunës së Zveçanit, por është vendosur në këtë godinë në fshatin Kelment, një nga 3 fshatrat shqiptar të kësaj komune. Sipas tij, problemi nuk janë banorët e thjeshtë, por personazhet veçantë, të cilët mbajnë nën presion gjithë komunitetin. Po nëse nuk është pasur ndikim nga Beogradi, nuk ka qenë e vështirë. Po tash sidomos kohën e fundit, ndikimet shumë të mëdha nga ta është shumë e vështirë. Presion nuk guxojnë me ardhmë marrën në të njëjtën të Republikës Kosovës.
pasueshën e Kosovës, punon për sistemin e Kosovës o kështu. I kërcoj do thotë çdo mënyrë. Për shkak të presionit të madh të ushtruar nga Serbia, këto zona janë thuajse jashtë kontrollit. Banorët aty refuzojnë që të pajisen me letër njoftim, patent apo çdo lloj dokumentacioni tjetër shqiptar, duke bërë të vështirë mbajtjen nën kontroll të zonës. Qytetarët i njohëm dikun, mund me hanën sekretar komunë dikun të rreth 60%, ndoshta i njoh si figurë të qytetarët komunës zveçantë. Kjo shpeshherë ka sjellë vështirësi në identifikimin e personazheve të ndryshëm që bëhen pjesë të sulmeve ndaj policisë së Kosovës. Një pjesë e madhe e tyre nuk janë të identifikuar, pra nuk është e qartë nëse janë banorë të veriut apo vinë nga territori serb për të shkaktuar incidente. Kohën e fundit janë shumë serb qytetarë, do të thotë komunës zveçantë që janë të interesuar më punësua do të thotë. Vesën shumë shpesh vinë këtu dhe na pyesin a hap në konkurs, ku të hapët konkursi, jem të interesuar me punu, vazhdimisht, mirë po kam frikë nga një grupë. Kanë frikë të punojnë? Kanë frikë, se punojnë në sistemin e Kosovës. Asociacioni i Komunave Serbe vetëm sa e ka thelluar ndekun mes dy shteteve. Serbia kërkon kompetenca ekzekutive për krerët e komunave, ndërsa Kosova i referohet vendimit të gjykatës, i cili thot se kjo marrëveshje nënshkruar në 2013 në Bruksel nga Thin Thaçi bie ndesh me Kushtetutën e Kosovës. Vučići pelun atë kartën e Kosovës në emër të Kosovës që të përfitoj të qëndroj me gjatë në pushtet. Asgjë më shumë. Do të kjo është destabilizimi i Kosovës, është një zgjatje e pushtetit Vučićit, kërkimi i asociacionit është një zgjatje e pushtetit Vučićit. Në amullinë e zgjatur prej më shumë se 2 dekadash, serbët e veriut janë të përkëdhelurit, pasi nuk paguajnë as energji elektrike, as taksa, as ujë e as ndonjë faturë tjetër. Ka vazhduar i pas lutë deri tani ende. Ato paguajnë? Nuk paguajnë asgjë. Nga pas lutë deri me tani, do thotë qytetarët shqiptar, komunën e zveçantë paguajnë gjithë ato kurse serbëtiu. Kjo parajsi informaliteti dyshohet se ka kthyer veriun e Kosovës në strehën e fermave të Bitcoin, të cilat një pjesë të madhe të kostos kanë pikërisht energjinë elektrike. Qarkullimi i parave të pista përllogaritet në qindra milion euro. Ka qenë kanali kryesor i kalimit të rrjetit të emigrantëve të palishëm nga Azia me rrugën ballkanike drejt Evropës, të trafiku drogës, kryesisht heroinës, me krijimin e të shquartur fabrika për kriptovalutat botërore, të cilat jo vetëm konsumojnë një sasi të madhe energjie, po janë edhe një burim i madh i fshehjes së pasurive të krimit organizuar në përbot. Këto janë tabelat tona që janë të përkohshme. Vendimi i qeverisë për reciprocitetin e letër njoftimeve dhe targat RKS të Republikës së Kosovës shërbyen si shkëndi për të ndezur konfliktet në veri të Kosovës. Barikadat, të shtënat me armë, djegje e makinave më pas protestat e dhunshme. Të gjitha ishin produkti mirë organizuar nga terroristët serb në veri të Kosovës. Severna Brigada, ose Brigada e Veriut, që drejtohet nga Radojčić, është ajo që ka në zotrin veriun aktualisht. Një bande mirë organizuar, trajnuar e pajisur me armë të sofistikuara. Ajo është pallur organizat terroriste nga Kosova zyrtare. Një tjetër grup terrorist i rrezikshëm në Mitrovicën e Veriut është ai me emrin Mjekroshat, apo në serbisht Bradonja, që po ashtu udhiqej nga Radojčić. Edhe për këtë grup, synimet dhe qëllimet e Beogradit ishin të njëjta, të nxisnin konflikte dhe tensione për të destabilizuar veriun. Këto banda janë përkrahur, ndihmuar, toleruar, mbyllur syll për një arsye të vetme, sepse është menduar se këta janë minoriteti serb i Kosovës, sepse kjo është e vetmja formë që t'i ndihmojnë pak ekonomikisht. Në një ndalim të kohës që nga 99-a, kontroll total të territorit pikërisht nga këto banda. Të gjitha tensionet dhe konfliktet e vendosën Kosovën në situatë të pafavorshme në raport me ndërkombëtarët, të cilët në të gjitha rastet i kërkuan Kosovës që të ulej në dialog. Vetë politika serbe mundet të gjendet përballë një
presioni më të madh dhe që eventualisht të heqin dorë nga kjo lloj qasje, e cila thash është prej disa dekadash, nuk është e sotshme dhe të bëjë një kthesh 180 gradë neve të mos shohim jo më raste të tilla, si po ne këtij, po mbasi të shohim edhe një ndryshim kursi politik. A do të shënojnë ngjarjet e 24 shtatorit, një pikthese në dialogun Kosovë-Serbi? Tani gjendet gjitha armatim dhe i kthehemi mbrapa dhe shohim që asnjë vendim i marrë nuk është zbatuar ose shumë pak. Atëherë ka ardhur koha mbase të ndrojmë stilin e komunikimeve. E sigurt është që Kosova doli më fort dhe arriti t'i provojë edhe më skeptikëve të vërtetën për bandat dhe terroristët e veriut. Pa dyshim që do të ketë paqe për Kosovën, por jo me Vučićin. Do thotë Kosova nuk është problemi i Ballkanit, por është Vučići problemi i Ballkanit. Do thotë pa Vučićin do të ishte një Ballkan krejt ndryshe, do të ishte një Ballkan vërtet i integruar. 24 shtatori është një pikë kthimi. 24 shtatori e para njëri ka përzënë bandat në veriut të Kosovës. Dhe dyta ka rrëzuar mitin se këta mund bëjnë gjithçka dhe nuk 24 shtatorë ta ngritën dorë kundër policisë Kosovës dhe çan bollën korrën. Vdekjen bollën, vdekje korrën me numra shumë të mëdha. Kosova është shpallur e pavarur që në vitin 2008, por Serbia nuk ndalet me planet e saj për të rrëmbyer një pjesë të trungut. Me anë të këtij dokumentari, Inside Story u përpoqti the dritë mbi mënyrën se si shteti serb përdor si instrument popullatën civile, organizata kriminale, por edhe vetë kishën serbe për të aneksuar veriun e Kosovës. Shqiptarët dhe shteti i Kosovës treguan edhe një herë se janë në anën e dur të historisë, duke shfaqur vetë përmbajtje dhe reagim proporcional ndaj terroristëve. Provokimet luftënëzitëse nga Beogradi duhet të marrin fund një herë për gjithmonë. Faktori ndërkombëtar duhet të reagojë me forcë sot, që nesër të mos jetë vonë.